Ulqini ka hyrë në sezonin turistik dhe fluksi turistëve po vjen gjithnjë në rritje. Ulqinin po vizitojnë edhe shumë turistë nga vende perëndimore, duke dëshmuar nivelin bashkëkor dhe cilësinë e shërbimeve që ofron ky destinacion turistik. Ulqini është pikë synimit të shumicës së turistëve, posaçërisht shqiptar, pra edhe këtë vit ne kemi kënaqësi të veçantë, pasi që fluksi e ka arritur faktikisht kulminacionin e vet dhe jemi shumë të kënaqur pasi që pikrisht edhe pjesa më e madhe e shqiptarëve që janë në diasporë, ato së pari dalin në Ulqin dhe pastaj vazhdojnë drejt Kosovës dhe vendeve tjera. Kështu që ne jemi përgatitur edhe këtë vit në nivel shumë të lartë dhe besoj që do të arrijmë qëllimin tonë. Të joshur nga bukuritë natyrore dhe plazhet e pastra dhe numri i pushuesve nga Kosova po vjen gjithnjë në rritje. Qeveria dhe komuna bëjnë thirrje për mos abuzim të çmimeve. Askush nuk ka dhëna të sakta, por besohet se në këtë qytet pushojnë rreth 100.000 njerëz ose 5 herë më shumë se ka banor Ulqini. Jo vetëm kryetari i komunës së Ulqinit Naziv Cungu, por edhe përfaqësues të hoteleve, plazheve, bizneseve dhe njohësve të turizmit, këtë sezon turistik e vlerësojnë si njërin nga më të mirat në vitet e fundit. Tani është e qartë që rezultatet e këtij sezoni në rivjerën e Ulqinit do të jenë shumë më të mira se në vitin 2015.